Ehli bejti pa që atë qofë mita në tefsirin e thalebiut. Surja el Ahzab Allahu i madhuruar ka thënë, o familje e profetit, në të vërtet, Allahu do që të largoj për jush pa pastërtin dhe t'ju pastroj për të cisht. Surja el Ahzab, ajeti 33. Në ka të reguar bikër bin Jahja bin Rejan el Askari, i cili ka transmetuar nga El Amash, nga Atiyetu, nga Ebu Said El Kudëri, se i dërguar i Allahut pacha dhe bekimi Allahut qohën bitë dhe mi familin e ti ka thënë, Kjo ajet ka zbritur për 5 persona, për mua, për Aliun, për Hasanin, për Husejnin dhe për Fatimen. Pas ta i ledzoj fjallën e Allahut, o familje e profetit, në të vërtet, Allahut do që të largoj për jush pa pasërtin, dhe ty pastroj përtsisht na ka treguar atë që ka dëgjuar nga umu selem e tu i dërguari Allahut pacha dhe bekimi Allahut qohëm i të dhe mi familin e ti ishte në shtëpin e saj kur Fatimja erdi me një enë me ushim dhe hyri brënda i dërguari Allahut pacha dhe bekimi Allahut qohëm i të dhe mi familin e ti i tha më thyrë bashqortin dhe dy djem të tu erdi Aliu, Hasani dhe Huseini dhe hynë në shtëpin të time filluan të hanin nga ushqimi që kishte përgatitur Fatimia. Ishin ulur mbi një veshje të prodhuar në Hajber. Isha duke u falur në dhom kur Allahu i madhëruar zbriti ajetin O familje e profetit, në të vërtet Allahu do që ta largoj për jush pa dhe t'ju pastroj për E pyëta të dërguar në Allahu pacha dhe bekimi Allahu të qofë mi të dhe mi familjën e ti. Po unë, oj dërguar e Allahut, a jam me ju, mu përgjigjë ti je në mirësi, ti je në mirësi. Transmetohet nga El Awam ibn Hauqeb, se ka thënë, më ka thënë djali gjajaj tim nga beni Harith, El Temiullah, i cili thirej me gjma, hyra me në nëntime tek Aisha, në naime e pjëti atë, a e pese që ndodhi në daljen tënde në betejen e deves, Aisha u përgjigj, a i ishte caktim i Allahut të lartësuar. Në naime e pyet për Aliun, a i shë e ju përgjigj, po më pyet për njeriun më të dashur tek i dërguari Allahu të pacha dhe bekimi Allahut të që qëmbi të dhe bi familjen e ti, dhe për bashortin e personit më të dashur të dërguari të Allahu të pacha dhe bekimi Allahut të që qëmbi të dhe bi familjen e ti. E kam parë të dërguar në Allahu të pacha dhe bekimi Allahut të që qëmbi të dhe bi familjen e ti, të mbështjel Aliun Fatimen, Hasanin dhe Huseinin me një robë dhe të thotë, këta janë familja ime dhe dhe dashurit e mi, Elus Allahun që ta largohi prej jush për pasërtin dhe t'ju pastroj për të cisht. Unë e për dërguarin Allahut, pacha dhe bekimi Allahut që mbi të dhe bi familjen e ti. O dërguari Allahut, po unë a jam prej familjes të i dërguari Allahut, pacha dhe bekimi Allahut që mbi të dhe bi familjen e ti u përgjigj jo, ti janë në mirësi transmetohet nga Abdullah ibn Gjafer e të tajar se baba i ti ka thënë i dërguari Allahut pacha dhe bekimi Allahut qoftë qofmi të dhe mi familjen e ti kur e pa më shirën duke zbritur nga qil di tha kush lutet këtë pyetje e përsëritit dy herë Zejnebi tha unë o i dërguari Allahut i dërguari Allahut pacha dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij Tha, më thirë këtu Aliun, Fatimen, Hasanin dhe Husejnin. Zhejnebja tha, e vendosi Hasanin në kraun e djath, Husejnin në kraun e majt, nërsa Aliun dhe Fatimen i vendosi për balë. Më pas imbuloj me një robë të prodhuar në hajber dhe tha, O Allah, zdo profet ka familjen e ti dhe këta janë familja ime. Allahu i madhëruar zbriti ajetin, o familje e profetit në të vërtetë, Allahu do që të largohi për jush pa pasërtin dhe t'ju pastroj për tësisht. Zejnebja i tha, o i dërguari Allahut, a nuk jam edhe unë me ju, i dërguari Allahut ju përgjigjë, që ndro në vendin tëndë, ti e në mirësi me lejnë e Allahut të madhruar. Transmetohet nga El Auzai, nga Shahad Ebu Amari, se ka thënë, shkova të wathiletu ibnu El Eskau, ku ishin disa njerëz e përmendën Aliun ata e shan e shava edhe un bashkë me ta pasi ata u ngritën dhe ikën me pyeti Wathilatu ibn al-Askau e shave atë burr ju përgjigja të gjithë po e shanin dhe un ju bashkova atyre e shava bashkë me ta Wathilatu Ibnu al-Askau më tha Ado të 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 tregoj se çfarë kam dëgjuar nga i dërguari i Allahut paqja dhe bekimi i Allahut qof mbi të dhe mbi familjen e tij po i thash u athida të ibnu el askau filloj të tregoj shkova të fatimja për ta pjotër për aliun a jo me tha se aliu ishte nisur për të i dërguari Allahut pacha dhe bakimi Allahut qombi të, dhe mi familjen e ti u ula dhe erdi i dërguari Allahut pacha dhe bakimi Allahut qombi të, dhe mi familjen e ti me të ishte aliu Hasani dhe Huseni të cilët e kishin kapur për dore dhe u fut brenda. Aliu dhe Fatimen i uli përballë, ndërsa Hasani dhe Husaini i ulin në prehër. I mlodhi me rrobën e tij që kishte dhe lexoi ajetin: O familje e profetit, në të vërtetë Allahu do që të largoj prej jush ju për jush pa dhe t'ju pastroj përësisht. Më pas tha, o Allah, këta janë familja ime dhe familja ime ka më shumë të drejta. Transmetohet nga Zaid ibn Erkam se i dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të dhe familjen e tij ka thënë: "Ki jeni frik Allahun në familjen time, ki jeni frik Allahun në familjen time." Transmetohet nga Nafiu e Abu Davud, i cili transmeton nga Ebu Al-Hamra, i cili ka thënë: "Qëndrova në Medinë 9 muaj dhe kaluan sikur një ditë e vetme. I dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të dhe mbi familjen e tij." vinte çdo mëngjes në derën e Aliut dhe të Fatimes dhe thoshte: Namazi, namazi o familje e profetit. Në të vërtetë Allahu do që ta largojë prej jush pa pasurtin dhe t'ju pastroj plotësisht.